Më thon tash fakulteti është në pronësi çaty në persona. Është persona private. Mbrapa mi është Fakulteti Teknik i Universitetit të Prishtinës. Deri në vitin 2013 ky fakultet ishte pronë publike, por më pas ajo i u kthye disa personave të dyshimt. Arsyeja pse kemi arsyet këtu është që ata persona tash e disa muaj janë duke kërcnu komunin e Prishtinës dhe dekanatin e këtij fakulteti që në mënyrë që ai të shfrytëzohet nga ky fakultet ju kthehen disa miliona euro të cilat personat i kanë kërku nga rektorati i Universitetit të Prishtinës. Në mënyrë ata do ta bllokojnë tër procesin mësimor pasi që nuk po ju kthehen milionat që ata po pretendojnë, janë 2 ose 3 persona që po pretendojnë se një pjesë e këtij fakultetit prej vitit 2013 nuk është e universitetit, pra nuk është pronë publike, por është e atyre personave, pra pronë private. Madje në vitin 2016 një hapësirë e po këti fakulteti ishte ndarë që të ndërtohet teatri i operës dhe baletit. A është e vërtet që ajo pjesë prej vitit 2013 ju ka kalu, sipas deputetit që më ka thonë, ajo pjesë ju ka kalu disa persona dyshimt, edhe ata po pretendojnë që prona është e tyne dhe po kërkojnë miliona euro në mënyrë nëse dojnë që mjau leshu prap pronën? Jo, kjo është prej 2002-s faktikisht. Okej. Okej. Ne kemi gjykatës, atë gjykata ka lëshuar dhe ka një pronësi pronare private. Do të thonë tash fakulteti është në pronësi çaty në persona. Është aktgjykimi, po është një, do të thonë i ka kalu me aktgjykim gjykatë, e ka kthyer rastin bala në 2002-s ose 3-ën. Tanë ka bërë trashëgimi. Edhe është pas ta joshit. E tash aktualisht ku është, dhe me thonë, që ky rast? Është të persona privat, është në pronësia. Po, si pas gjykimit të gjykatës, në atë ku që i kanë vetë, ato jënë vërtetu që jënë regullë dhe jënë shumë prej arkivës. E tash, a kom ja jopë rektorati miliona që po i kërkojnë personat? Tash nuk e di, atë pjesë dhëtë me padije, dhëtë me padite pola private, edhe nëse gjykata janë një, atëre dhëtë me pagu varësisht që është e vlerësan për ekspertizës gjykata. Ma dje këto kemi marrë në informata që në 2016-ën, nëse zgabën ku të shpenda amitit të është në nshkru që me undërtu teatri, operës dhe baletit. A i ndjeni për këto? Jo, për këto si ndjeni. A, okej. Okay. Një ndjeni se tja është një utronë është të kosë kalim dhe është ka të bëjë me drejtë për intern, po në 2002 nëse drejtë në konë rezistimit për parë fillestar, në parë okay. Në gjykimit gjykatës. Do më thonë, në takimin që e ke posti me deputet, veç ja u ke shpjegu çështjen që shpo ma shpjegon mu? Ja, veç shpjegime, se dhe tjetër dhe tyra s'kemi, ma shumë na, veç historik plantës, kur janë kalume, nëse janë edhe detaje tjera, për shambull, që ka procedura, që se gjestrohet një pronë. A i njeti ata personat kush janë? Ja, se na kemi marrë informata që janë serbë, nuk e di sa është e vërtetë. Ja, shënimet na i kem, pronarët e fundit jenë shqiptarë. A shqiptarë? Ja, shqiptarë.